U zhvillua dje konferenca shkencore ndërkombëtare për shkencat e natyrës, matematikës dhe teknologjisë në Universitetin e Durrësit. Kjo konferencë është një veprimtari organizuar nga Fakulteti i Teknologjisë së Informacionit dhe Fakulteti i Studimeve Profesionale në Universitetin Aleksandër Mojsiu, të cilët e kanë pasur dhe e kanë prioritet kërkimin shkencor. Në këtë konferencë morën pjesë përfaqësues nga Autoriteti Portual Durrës, Dhoma e Tregtisë dhe Industrisë në Durrës, Fakulteti i Shkencave të Natyrës në Universitetin e Tiranës, nga Universiteti Politeknik i Tiranës, Universiteti Aleksandër Gjuvani në Elbasan dhe Crystal System Group. Konferenca u hap nga rektorja e universitetit, profesor dr. Ksenela Sotirovski, e cila falenderoi të ftuarit, ata që diskutuan dhe studiuesit e rinj që ju bashkuan konferencës me kontributin e tyre me kërkime shkencore. Ajo theksoi se Universiteti Aleksandër Mojsiu, si universitet, mbështet dhe nxit fort përfshirjen e studentëve të saj në projekte, konferenca, nisma të tjera në fushën e kërkimit shkencor. Dekanja e Fakultetit të Teknologjisë së Informacionit, profesor dr. Lindita Mukli, falenderoi të gjithë stafin pedagogjik dhe administrativ në fjalën e saj, për punën e bërë, teksa përshkoi procesin e punës dhe arritjet e pritshme të kësaj konference. Dekani Fakultetit të Studimeve Profesionale, profesor dr. Osman Metalla, theksoi se kjo konferencë synon të mundësoj ndërtimin e një dialogu prodhues midis studentëve, doktorandëve, akademikëve, inxhinierëve, shkencarëve që punojnë nga vende të ndryshme për të diskutuar për çështje teorike dhe praktike në të gjitha fushat e shkencave natyrore, matematikës dhe teknologjisë dhe të promovojnë ndërveprimin nëpërmjet kërkimeve në fushat respektive. Në konferencë morën pjesë dhe profesor nga Universiteti i Patras në Greqi, nga Universiteti La Tuscia në Itali, nga Universiteti i Kosovës, kryetari i Komisionit të Përhershëm të Matematikës dhe Informatikës në Akademinë e Shkencave të Shqipërisë e të tjerë. Në këtë konferencë, studentët morën këshilla dhe informacion të detajuar mbi kërkimin shkencor dhe ju dha një ngjyrë tërësisht ndryshe dhe nga prezantimi i punimeve shkencore, të cilët nxitën debatet e diskutimit në këto fusha për sfidat e mëtejshme. Ky projekt është një gur themeli për këto fusha dhe Universiteti Aleksandër Mojsiu në Durrës është sigur që do të jetë sërish pjesë e projekteve të tilla në të ardhmen.